Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit me mua është bashkuar gazetari dhe analisti Ben Andoni. Përshëndetje, mirëmëngjes, shumë mesi që jeni mëngjes me mua në 7:05 për të bërë një analizë për situatën pas tërmetit. Në fakt kam ndjekur shumë edhe në media në shkruar që keni qenë aktiv në këtë periudhë për të bërë dhe një analizë. Në këndvështrimin tuaj, zoti Andoni, si është menaxhuar situata deri tani? Nuk besoj që është menaxhuar mirë. Të paktën informacionet që jepen zyrtare dhe plus të themi kakofonia e zërave tregon që situata nuk është e menaxhuar mirë. Ka një parim të paktën për kohët e emergjencave. Është e kuptueshme që momentet e para janë të tmerrshme dhe çdo vend sa do i fuqishëm që të jetë e ka të pamundur ta përballi. Tash unë them që ne nuk e kemi infrastrukturën e Shteteve të Bashkuara që përplaset gjithmonë me uraganet dhe kështu, por në vende të tjera, paktën dhe në vendet e Europës Perëndimore është treguar që pjesa e emergjencave është gjithmonë e vështirë në moment e parë. Veç se menjëherë mbas momentit të parë tregohet diferenca. Mënyra se si strukturat shkojnë në vendin e tyre. Të paktën edhe ju e keni ndjekur gjatë gjithë kësaj kohe periudhën post-tërmet, po edhe momentet shumë të vështira orët pas tërmet, u tregua që e gjithë struktura e emergjencave, pa çka fjalëve dhe pa çka heroizmit të tyre, punës madhe, tregoi që ka mangësi të jashtëzakonshme. Dhe kur kujton që Shqipëria në pjesën e aderimit të saj në strukturat europiane e ka të përcaktuar të themi dhe gjithë infrastrukturën e emergjencave, tregoj që ajo që thuhet me atë që është në realitet ka një diferencë shumë të madhe. Dhe të kthehemi me drejt ke pyetja juaj, ka një kakofoni të jashtëzakonshme për sa i përket gjërave që lidhen me tërmetin. Ne dëgjojmë çdo ditë raste kur banorët denoncojnë që për pallatet të cilat janë të dyshimta për të banuar, grupet të cilat i verifikojnë disa thonë që janë të banueshme, të tjerat thonë që janë të pabanueshme dhe mbi të gjitha një zë të paunifikuar për sa i përket emergjencave. Për shembull, në mendimin tim nuk është arsyeshme në këto momente protagonizmi i jashtëzakonshëm i kryeministrit, sepse në këtë kohë që akoma më madhe se sa paniku është kujtimi i viktimave. Është akoma një krizë gati shpirtërore e njerëzve që mendojnë për shkak të themi edhe të disa sharlatanëve që parashikojnë gjëra apokaliptike sërish. Në këtë moment zona e emergjencave bëhesh me zë të unifikuar, drejtohesh me zë të unifikuar, që do të thotë çdo ditë jepet relacion që problemet që janë, çfarë është realizuar në harkun e 24 orëve dhe çfarë do bëhet në kohën e 24 orë. Dhe pastaj shkon jeta, shkon në rrjedhën e zakonshme. E kuptoj. Është normale më shumë se 2 javë pas tërmetit që ne nuk kemi një bilanc final, nuk kemi një faturë financiare, nuk dimë në total se sa janë banesat të cilat janë tërësisht të pabanueshme që duhet shkatruar, ato që të cilat janë kontrolluar dhe kanë dëme. Pra nuk e kemi ende një ide se sa është dëmi në këtë vend. Keni shumë të drejtë dhe kjo më shumë se sa relacione për bilancin, i cili për mendimin tim duhet bërë në harkun e një jave, me infrastrukturën që kemi ne, sepse vendet tjera... Në për masat që kemi, se jemi vend i vogël. Patjetër, ndoshta edhe në harkun e 10 ditëve, me çfarë kuptohet? Problemi më i madh është që neve nuk duam ta prekim mafjen e ndërtimit. Dhe unë jam shumë skeptik personalisht, qoftë edhe me ardhjen e kryeprokurorit të ri, uroj pa i paragjykuar në punën e tij, që edhe ai nuk do ndryshojë shumë nga trendi i kryeprokurorëve të tjerë, sepse realisht neve kishim nevojë për një lloj përfaqësimi më të drejtë të prokurorisë në terren, që do tregonte që kishte një interesim real të shtetit për sa i përket dëmit. Por prishet e menjëhershme të shumë godinave. Unë nuk e di se kush do firmosi, kush i ka firmosur dhe problemi më i madh është kush do të përgjigjet në momentin e dur. Nëse do të përgjigjen? Patjetër që në një moment do të përgjigjen. Por sa më vonë të shkoj, aq më shumë problem është për hetime. Duke u zhdukur gjurmët, ka mundësi shumë të mëdha për t'u kamufluar. Dhe
Zgjatja e bilancit që ju e thoni me të drejtë, për mendimin tim është dukshmëri që në këtë vend nuk duhet ose nuk duan të bëjnë drejtësi me tërmetin, me mafjen e ndërtimit, se është realisht një mafje ndërtimi në vendin tonë. Më kanë thënë në shumë raste dhe banorët të cilët kam takuar në Durrës që ka pasur edhe një mungesë të dokumentacionit edhe në institucionet shtetërore. Në ato raste që pallatet janë shëmbur, janë zhdukur dokumentacionet dhe nuk gjenden. Qartë, prandaj quhet mafje. Janë të gjitha gati në sintoni. Mendoni se në Shqipërinë në 2019 ku flitet kaq shumë për reformën në drejtësi do të ketë të ndëshkuar dhe të ndëshkuar ata të cilët realisht duhet të ndëshkohen për këtë situatë? Do duhesh që vendi jon të fillonte me një logjik tjetër dhe mbi një amnisti të madhe që në kohë në vazhdim të bënte këtë lloj drejtësie. Por ne të dy jemi në këtë realitet dhe ne kuptojmë që sado që të kulluar të jenë njerëzit e drejtësisë që do bëjnë drejtësinë e re, kanë dalë përsëri nga ajo lloj drejtësie. Është ai lloj mentaliteti që do të thotë çdo ndryshim në një vend ndodh me ndryshime mentaliteti. Do të thotë që një brez që vjen për të drejtuar një reformë ka një mentalitet të ri dhe gjykim të ri për të sjellë ndryshimin. Me gjithë investimin shumë të madh, sidomos të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që unë gjej rastin domethënë them është një nga bustimet më të mëdha që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, do jetë shumë e zorshme për këtë ekip drejtësie dhe për të themi pjesën psikosociale të shqiptarëve që të ndryshojnë diçka të madhe. Të jemi realisht për këtë. Dhe jo vetëm qeverisja e Zotit Rama, po dhe qeverisja më përpara e Zotit Berisha dhe ndoshta e pasardhësit të tij që mbasjedheve të ardhshme. E kupton. Mirë, ne jemi një vend i varfër edhe e dim se ishim në fazë diskutimit të projekt buxhetit të 2020 që gjithsesi flitej për reduktime të shumta dhe që nuk do të ishte një projekt buxhet që do të lulëzonte. Duket se në një situatë të tillë një tërmet i tillë pavarësisht se fuqia ishte shumë e madhe dhe mund të kishte pas dëme shumë të mëdha, prapë ishte i tepërt për një vend të bërë si puna jon. E kemi kuptuar ne të gjithë dëmin e madh që na shkaktuar dhe jemi në fazën që po punojmë të rregullojmë ato çka mundemi apo ende jemi në fazën e zhurmës së madhe por as jo hapa konkret. Më vjen mirë që kapët problemin e buxhetit. Buxheti i një vendi tregon logjikën ekonomike, po pak a shumë dhe logjikën politike të një shteti, që sa është i angazhuar realisht për të bërë ndryshime. Ka vende që përpara të tilla katastrofave, sidomos vendet në zhvillim që kanë trende shumë pozitive, që zakonisht fatkeqësi arrin të kthejnë në bustime ekonomike të jashtëzakonshme, sepse po të realizohet mirë e gjithë kjo fushat për investimet në Durrës, Durrësi mund të kthehet në një motor ekonomie për gjithë vendin tonë. Ndërkohë, duke parë buxhetin, duke parë recetimet e ndryshme që janë bërë, duke parë këtë politikën e këtyre bashkëpunime PPP me qeverinë dhe tjerë, tregohet që shteti jonë, pjesën e buxhetit që kishte llogaritur më përpara, po dhe tani realitetin e ri sepse buxheti do rishikohet, është ende i papregatitur ose nuk e shef dot përballë realitetin ku gjendet. Dhe unë mendoj që jo thjesht i gjithë faktori politik duhesh unifikuar, por tek e fundit ishte momenti që faktori politik ta dëgjonte më shumë njëri tjetrin, sepse tani nuk ka më garë politike në këto momente ku e ka ndisur vendin, por ka realisht nevojë për ide se si ky buxhet mund bëhet efikas për vendin. Ju e dini që buxheti jonë ishte llogaritur që t'i jepte pa tërmetin, vendi tonë t'i jepte një rritje ekonomike në mos gaboj 4.2%, që prapë është një rritje e cila nuk ka impakt për jetën e individit. Në qoftë se do të realizohet gjithmonë. Në qoftë se do realizohet, keni drejt, sepse viti kaluar, sa do parashikimet ishin të mëdha, më duket se u ndal ke 2 Ndërkohë, në këtë vend, në këtë kohë dhe me këtë realitet, ky parashikim prapë nuk mund të realizohet, sepse po tregohet që ne akoma jemi në fazën e identifikimit të problemit. Ndërkohë që buxheti ka logjik tjetër që duhet të realizohesh tani, ose të paktën në harkun e pak ditëve duhesh të realizohesh dhe të shfaqsh të synime konkrete që do bëhet kjo, do realizohet kjo dhe rritja me gjithë goditjen do shkojë këtu. Kjo nuk po bëhet.
nuk po bëhet sepse me çfarë shikohet strukturat tona që merren dhe që do ushqejnë buxhetin janë të pataruara me njëra tjetrën. Mendoj që na pret prap një vit i vështirë, dhe ç'është më e keqja është që më vjen keq ta them, por sado që ne synojmë integrimin dhe ndoshta mund të kemi fat për shkak të konjunkturave politike që po luhen në Europë për ta tashuar Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, ajo që do përkthehet në mirëqenie për publikun do mungojë përsëri edhe këtë vit. Ishte edhe një test, sepse kërkonim kaq shumë të ishim pjesë e strukturave europiane dhe mënyra e menaxhimit tregoi që kishte një diferencë shumë të madhe se si u përball Shqipëria dhe se si përballohej apo e përballohen vende të tjera si Italia apo Greqia, të cilat kanë pasur edhe përmasa. Duhet të jemi të ndershëm për diçka. Edhe Greqia pak vite më parë dhe para se të futesh sidomos në Bashkimin Evropian në vitin 79, dhe mos gaboj, dhe ata kanë pas probleme me emergjenca, por kanë ditur të mësojnë. Kurse problemi jonë është që në shumë raste ne kemi treguar që nuk dim të mësojnë. Ata në analizën që bën e konsideruan problemin e menaxhimit e zjarrit, edhe kjo u konsideruat dhe si një kosto për Ciprasin në zgjedhjet e kaluara. Kemi një lloj kakofonie këtu tek ne ku duket sikur midis shtetit edhe shoqërisë civile se kush është më të aftë, se kush mbret më shumë se kemi shumë drejt edhe të individëve. Është e dhimbshme që të paktën ka një ndryshim të njerëzve të cilët e kryejnë filantropinë ose ata që bëjnë bamirësinë dhe krejt ndryshe nga njerëzit që menaxhojnë. Protagonizmi i madh i shumë njerëzve që menaxhojnë këto para jo thjesht është i dëmshëm, po ka krijuar këtë kakofoni që një pjesë e madhe e njerëzve jam shumë i sigurt që janë të stepur pak që ku i çojnë paratë e tyre. Për shembull, kam dëgjuar nga njerëz në Durrës që kanë zgjedhur një gjë shumë të direkt. Domethënë, ata njerëzit që kanë të afërt i ndihmojnë direkt dhe pa bërë këtë bujën e madhe. Shohun edhe keni drejt. Sepse elementi besueshmërisë. Absolutisht. Edhe diçka, ndryshimi gjithmonë duhet ta keni parasysh. Ndryshimi nuk shikohet asnjëherë. Ndryshimi ndjehet. Më thënë, ti duhet ta ndjesh ndryshimin me shpirt që diçka ka ndryshuar dhe këtë merr nga indikacioni që i ka çdo individ brenda. Ndërsa ky lloj ndryshimi që duan të paraqisin disa njerëz me paratë që mbledhin, me shohun që duan ngrihen statura publike që realisht nuk e meritojnë, realisht ka krijuar një lloj jo shoku sepse është fjalë shumë e madhe, po një lloj stepje shumë të madhe tek njerëzit për efektin e vërtet të bamirësisë, që nuk ka as karakter religioni, as karakter civil. Ne kuptoj. Mirë, është një test i madh për Shqipërinë menaxhimi pas tërmetit? Absolutisht. Keni shumë drejt. Është një test shumë i madh e para për solidaritetin që Shqipëria e ka kaluar. Domethënë, tërmeti na bashkoi sërish dhe tregoi që shqiptarët pa çka dasive shumë të mëdha që ka bërë politika, e duan njëri tjetrin dhe i gjenden njëri tjetrit. Janë gjendur edhe në komunizëm, janë gjendur edhe në kohën e luftës së dytë botërore, ndoshta edhe në kohët më përpara. Tjetër, është një test shumë i madh që sa ekonomia jonë ka qenë efikase në fushën e ndërtimeve, që na tregoi që jemi shumë problematik. Pa çka që njerëzit e ndërtimeve sot po thonë që ne kaluam provimin e mbas viteve 90. Dhe fundet është test për mënyrën se si ne drejtohemi. Dhe këtu të themi përgjegjësia nuk bie vetëm mbi zotin Rama, po mbi gjithë klasën politike. Që ka funksionuar. Edhe diçka, Shqipëria nuk është në tranzicion. E ka shpjeguar shumë mirë një nga ideologët politik të majtës shqiptare. Tranzicioni ka mbaruar në momentin kur u shpall kushtetuta e re, sepse zakonisht tranzicionet janë stadet e një vendi. Dhe mbas këtij momenti Shqipëria nuk është në tranzicion. Shqipëria qeveriset keq, por Shqipëria ka mbaruar tranzicionin, domethënë mbështetesh një kushtetutë të Republikës Popullore Socialiste, në mesin e viteve 90 miratoi kushtetutën që vendin ton
e drejtojnë në një rrjedh krejt tjetër. Këtu mbaron tranzicioni politik dhe unë personalisht e gjej shumë të drejtë si konstatim. Sepse ka shumë të cilët e konsiderojnë si një tranzicion të tej zgjatur 30 vjeçar. Është thjesht më besoni, është thjesht në ajo që na del dhe ju keni mundësi sepse zakonisht intervistoni njerëz dhe të themi provokoni ide që ky vend drejtohet gabim dhe të gjitha problematikat i mvishen tranzicion. Shqipëria nuk është në tranzicion. Shqipëria është në keq qeverisje. Dhe për këtë, këta njerëz duhet ta shikojnë veten e tyre në pasqyrë dhe mos ta dalin si protagonistë. Le të shpresoj që do ta bëjnë një gjë të tillë. Ishte shumë kënaqësi që ishit mëngjes me mua në 7:05, të uroj një ditë sa më të mbar. Ne do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash, kam një njoftim shumë të rëndësishëm për të bërë përpara se të ndalemi tek pjesa e rubrikës pa recete, e cila vjen nga Çenkoela dhe Krenari.